Hej, Timon, Pumba, ejani këtu. Mirëdita, mon kapitan! Dua që ju të dy ta ruani vazhdimisht Kiarën. Kam frikë se do të dalë jashtë territorit tonë. O, mos u shqetëso, Simba. Do të rrim pas si bajga në thembrat e Pumbës. Hey! Kjo është e vërteta, Pumba. Pranoje. Miq, kam besim tek ju. Rreziku mund të fshihet pas çdo shkëmbi. Ej, prit! Kthehu këtu! Dua vetëm të luaj! Gjahtari i madh e ka futur në kurth gjahun e tij. Çfarë mrekullie! Ajo atje poshtë duhet të jetë toka e askujt. Kush e di se çfarë ka atje në fund? O, mos u bëj merak, Kiara! Xhaxha Pumba po vjen të të shpëtojë! Oh, jo, jo. Oh. Po çfarë t'i them? Dëgjo Simba, lajmi i mirë është që gjetëm vajzën tënde, ndërsa lajmi i keq është që u hodh përsipër një derr i egër. Si thua do mërzitet? Kiara? Kiara? Pumba, më lër të të shpjegoj se ç'do thotë të jesh babysitter. Më fal. Dëgjo këtu, princesha Kiara, si vajzë e Simbës, ti e di mirë që nuk duhet të ishe larguar. Mund të ishe vrarë. Po unë, po... Vrarë? Simba do na e kish marrë shpirtin. Mos të ke thyer ndonjë brinjë, ha? Ke temperaturë? Të ka hyrë një gjemb? Ah, ti mau, mjaft tani. Mua më ka ndodhur një. Shumë e dhimbshme. E tmerrshme do thosha. E dashur me tipen e lëkurës që ke duhet të ruhesh nga dielli. Apo të pëlqejnë rrudhat? Ju lutem, a ka ndërmend njeri të më dëgjojë? Më fal, nuk po të dëgjoja. The një princeshë? Unë nuk jam vetëm një princeshë. Kjo është vetëm gjysma e asaj që jam unë. Oh, po gjysma tjetër, cila është? Po ja, unë jam... Që të mos humbasim kohë, ndërkohë që ti mendohesh, ne po hamë. Larva! Mish i njomë dhe i bardhë. Dhe shumë i pasur me proteina. Sa të shpifura! Oh, nuk do? Po ti si thua, miku im? Ah, sa të mira! Jo vetëm më pëlqejnë, i adhurojmë! Ah, ah, gjithmonë njësoj. Kur e zgjedh atë që do të hash, nuk mund ta kafshosh një herë dhe ta hedhësh përsëri në plak. Jo, sepse nuk mund t'i dallosh vetëm nga pamja se cilat janë ato më të butat. Ato më të butat, po mbas ta heri me shqerë për së ngrëni bashkë. Më të shijshme janë ato që kërcasin në gojë. Të butat. Të fortat. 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 Ato kanë më pak kalori. Kanë më shije. Kanë më shije. Më pak kalori. Kanë më shije. Më pak kalori. Kanë më shije. Më pak kalori.